Hajde da icim bashk me qëta. Aha, rohe dashnje. Kërë vjen? Kërë hec njët. Oh, Samir, a i ke po najherë që a këndi në qëto momente? Ma se jena do, po. E kom po alla një 4-5 herë, po kom dridhen në qysh. Oh, që të kom dridhen, qëta është ajo? Ja, tash ma pak, se kom arru. E këse, e tash ajo i dashurum ajo? Si e ne? A në pengonive shqiptori, shqiptori? Oh, t'lumbre, t'lumbre. A më që të në mesën, i edhe ju bëj ma bërë, pa ka për mbleni, që e ta shqipësën e. A harohet, dash një e parë. Që e këta e pësë. Masë parë i ka da të apë një gështoj. Po. A në cëve që pak se një gështoj e të madhonën. Ja, unë nuk di me full. Që të e zdi me full? Jo, unë e zdi me full. A s'kini pas dash një të parë që kërë shuë që mi bli. A, s'ka lidhje, me rëndësi zë më gjithë. S'ka lidhje, nuk harrohë se këtë për një që të fillojnë. O, sa mirë. Edhe ako një... Po? Me harrohë dashnin e vjetër, pa më grëkë shta maj halal. Që kemi? Telefon? Ja, s'dijënës. S'dijënë të qa dashnija, jo? Për dashnijën jam shumë ljarkë. Sa është ora? A rrë dashnija, po alë? Asë njerë. A e kujton të? Po që të e kam halal. O, sa mirë. Qa i kështë thonë para kamirës masë veç? Është njëri ma veçantë për mua. Që të qiftin, kur së sësë mu i me ndovë, është një pytje pja baj. Parë më ne e mi u thonë juve, a guzaj a rrë dashnija, po alë? Parën, si jo me sigur ta e patën a jo, po, ma si fatë fundit, me nënësi derin fund bashkë.